Hey grupi. Dita 2 sot, dita 2 sot që i di, 33 fare, kjo është zona ku kemi ne, dhe dajnë e shohim liqenin edhe ca zona tjera. Namaste. Ku kemi ne? Let me show you a lot of things. Oh, Me biletët e 2 herëshe, 2 herë bileta, breni me gjithë teleferik, tramvaj, tren, kur të duhet. Pi. E vore marrë? Me kush është tash? Ti ku Alma? Alma, fërë larg ma. Ajo do të duket nga larg. Do të duket nga larg. Hajtë që se s'ke për ta pas një herë. Duhet si koreane me to. Grupi. Grupi! O grupi. Nimo! Ronda! Vasu të mirë të bësh të bashkë. Ma mene dhe libri e famshëm. Akoma qesh me zhvillim. Kujtoj dhe qesh. Humor të jashtëzakonshëm. Këtu është dyqani. Ka masaj të s'ka bjerë, s'ka dhe pak. Këtu është dyqani ku është zhvilliku që shana të fotografie perandojë, pas kanë vjerë vize, që e futur burg si armik. Ky është dyqani i famshëm. E mjaft, jo, shumë. Kjo është qendra e Pragës, jena në qendrë tash. Sahati këtu ora. Sa kisha shumë antike duket si në përpralla, nuk e di sa do duket atje. Është nusja e Zhvejkut. Ushtari mi e Zhvejk. Ky është restoranti. Ku Zhvejku që thoshte ta do për fotografinë e mbretit. Praga. Ja dhe Zhvejku gjithmonë i qeshur. Restoranti i famshëm i Zhvejkut. Ushtari mi i Zhvejk, kush e ma mend atë librin e mrekullueshëm. Po e bëj foto këtu vetë. Shef, po nuk duket gjë më. S'ka gjë. Çfarë ti bëj? E shtype ti, se është u punu kjo. Është u punu kjo. The second? Super. Thank you so much. Jam nga balkoni nga taraca e ca miqve, Çekia nga lart, këtej është liqeni. Liqeni kishte ngri. Në zonë sa si makulli. Sistemume, pastrume, e qetë. Pare ti të shtirë në gjirë mua. Keni që kokën nga Niko. Beyond control, like rivers that flow. I couldn't stop, I didn't know that destiny had plans so grand, placing my heart into your hand. Këtu jemi te kalaja e Charlit. Ja, i sekond. Ja ta bëjmë të kështu, hop, kështu. Brenda e kanë lënë shumë bukur, do shohim edhe katedralin. Katedralja e Kështjellës kjo është, brenda Kështjellës është katedralja. Hajde, të dalim në Gjigante. Unë kap dhe vetën e shik. Prag. Nga kështjella Charlie tashi është Praga poshtë. Pamje. Nga kështjella Charlie, tashi Praga është poshtë. Do bëjmë një vizitë tashi katedrales tjetër. Nuk e di që ka. Kena udhëzon, jo, se di. Ka për si nga lart. Ku lart? Po, Ne nuk e njoh unë si kupton. Tashi po shkojmë brenda shoku. Hajde, po bëjmë një pjesë edhe. Sa? Mbaron fotot, mbaron bateria. Alma! Kemi edhe kishën këtu të famshme, katedrale fakt është shumë e antike, shumë e vjetër. Do ta mësojmë dhe emrin tash kur shkojmë brenda. Kjo katedrale e ka emrin Ludmilla. Kam dhe një fisin tim me këtë emër në Shqipëri. Ludmilla. शरण पड़े जो तेरी सोनर तर जाता। Krishti me kryqin. समुद्र सगर के पारे सब जग को ज्ञाता। कृपा दृष्टि तुम्हारी, कृपा दृष्टि तुम्हारी, सुखदा। Tjerë. Ditë shtune ora 10 larë këtu. Ke nxjerrë mu? Po. Këtu kemi lënë takime këto çekët, në orën 10 ditë shtune, u lakën këtu te lumi e pasën sirit. Ja një 3 4, ja njëra doli, ja një dyja ndër. Edhe dhe ne po vim tash për ta bërë këtë rritin. Nuk e shkallë, si bë. Është ka shkallë këtu. Nuk e shiqet, i pa. U ftohtë është hapur, është hapur. Aty rri, po u fut e keq, duhet të futë nga dalë si për asaj. Hapull, ë? Është minus. I grim. Tani shënoje edhe bëj çek atje të vendi jonë. Jam larë Shqipërisë, shumë, se ka vënë. Gradin, Shumë i ftohtë. Shqipërisë, vend pa vend. Shihesh ku je trupi? Vend Gjermanisë, një largën Pragë. Sot data Lumi Vitava. 2026. Të lanë e tjerë. Kampioni jonë Renato i la në lumin, kush është kjo Danuti Volga? Jo, Vitava. Vitava. A cold shower a day, keep a doctor away. Mbajeni mend. A cold shower a day. Ka një dhe, pa tjetër e bëri një Danuti duhet jetë. Vitava. Kujdes mos e shkasësh. Kujdes mos e shkasësh. Se kjo ka i notë fjalësh. Urime, urime. Uji shumë i ftohtë, akull, është më i ftohti nga të gjithë. Mos e shkasësh, kujdes. Ai, dhe tjerë. Po bëja një video e nis, bëja. Ta bëjmë tani. Nuk kam problem. Mimo, Mimo. Mimo po lahet. Pastaj të Tash më para, një zhuti, jo më shumë. Jo, Zhumbi! Zhumbi, po ke thithur. Ua, sa e bukur. Që sa i bukur është. Po, merr një. Prit, prit ata ne. Treshe, treshe, prit treshe. Pritët, po do të futet atje, i liqen? Futej, futej. Ej, drejtoje kështu, drejtoje. Ha, dëgjo, ej. Ha, bravo se me atë. Albania! Me, me atë. Kemi tre kampionët. Mimi. Prit, prit, prit. Ha, bravo. Mimi e mori këto ja gllaboruan. Po, pra, po, ha. Ha pra, Mimi, merë zemër. Praga, praga. Mimo, të rriqi nga vetja. Hajde, hajde. Është çik i ngrirë si në fillim, po. I çekëve për natyrën, edhe ato pemët i kishin rrethuar, ashtu që kanë bërë për zogj këtu tash. Kulluar ujërat, Kanë bërë rrugë këtu që mos të shkasi, në kanal. kullojnë. Bravo, bravo, bravo. Dorë tërkisje, gjitha të kuri që keni marrë. Tjetër për të qarë liqenin. Hidhe, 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 hidhe. O, po, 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 po. Te buza! Bravo. Te buza, bravo. Jo, jo, hapi i qik. Por cekë, Nave, të marrut liqenin, liqenin duhet të Le ta bëjnë si jacuzzi. Duhet të shkoj, a baboshi doli dhe Mimi, me 10 kanatiera. Mimi me kanatiera. Që ka mashallah 10 cm u duke aty. Po ky duhet të jetë i cekët edhe gjatë verës. Megjithëse kjo duhet të Jo, jo, mbushet duhet ujë, duhet mbushet, ngreh. mbushet, mbushet. Ajo uji shkon Po, deri po, lart. ato niveli i asaj. Bravo, Renato. Jepe, mendoj se i ke polica ata. Qa kot nuk Mendoj se i ke polica ata. Edhe Ah, xhirojni. Tani do bëjmë film me metrazh gjatë. Se deri tani ishte metrazh i shkurt. Tip dokumentar. Tani, e pra, Kujdes se mos të të presi akulli pa se është i mpret. po çfarë bë ti? Ah, tani po, po pas dhe. Ja shqetësohet pak ujë. Do futem aty. E kova ti kam si me problem. U isha i vogël dridheshe shumë, po tash. Pari, që të fajnë, të të gropen si komët. Te druri, te druri. Te druri, Renato, hyp te druri. Jo, jo, të rrëzohet. Nuk rrëzohet, ja, po ha. Vej komët sipër ke druri. Të mban, të mban, po ha. Se druri nuk e mban të ftohtën siç e mban. Lagështia është tjetër, po është më i Aty ku ngrohtë. ishe mbrëm ti është e detyrueshme që të ketë një doktor qendra për shembull, se varet se si qëllon njerëzit. Ha? Kanë brenda çdo sauna ka Po patjetër. atë të emergjencës dhe kanë Po që e thret për po shembull. po. Vjen në sekond. E kam fjalën për këtu ne tani. Ne edhe ne si grup, në qoftë që bëni kështu gjëra që janë jashtë çik asaj normale, duhet të keni me veten në grup një doktor ose Yoga doktoresë. është për te doktorit, përveç se emergencies. Ah, Jo, kjo është Kjo s'është yoga. Ju ne unë e them troç, ju jeni lut për trosh. pa pra pa. Me atë të thënjën time domethënë, se si ka quani si doni pozitive negative. Një. Bravo, kjo. Hajde diti. Po le ditin po. Le ditë. Le se Hajde, po, po, rrë pak. Ja dhe Filloj të njëri. Ja dhe këtë tjetër. Eh, Hajde të lash tani. Ti s'ke ujë mu la. Po me gjatë lumi ishte më i ftohtë. Lumi qarkullon, edhe nuk ngri. Se kjo mund të jetë 0 deri 2 gradë. Se lumi ka qenë në minus. Minus isha unë dje. Kape? Kape? E ishte Ku do shkojme? Te flamuri? Po s'ke të futë tjera, mi. Me që të rrish deri nesër në darkë? Të heq në avion në darkë. Me këpucë thua ti. Me këpucë Po edhe me këpucë mi se të bëjnë qull. Rrëshket me ato, rrëshket. Po rrëshket. Shkas me këto? Me ato rrëshket Me si... ka ma keq. Do them që ti heq. Zbath është më keq me puna. I soj është. Jo, sinqerisht po duhet marrë një doktor. Ta kenë grup. Po s'kan asgjë, ju s'keni. Kanë veten doktor. A është vetëm. Do me thënë që ke frikë, të mbron Zoti. Pa, pa. Duke flamurin i drejtë. Ndill Gjona, për veten tate mos u fut. Jo, më jo, normal. O, kur robi është në... Ka që i lindin edhe të stallat e pulave gjëra të shkojnë. Edhe si t'i vinë në shtëpi në fushë. E, me morë vesh kryeministri jon fort i nderuar, madhëria e tij, se Hajde me të pi bira se na laptu. E të shqasur me byt mbrapa bashkë me E thyni xhamin, e thyni akullin. Ura, si kjo këni? Hostivarsh. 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 Ja, Hostivarsh. E thymë dhe akulli këtu, akulli i trash, nga Shqipëria në liqenin e Hostivarsh. Hostivarsh trash. Ja, show off! Mima, o Mim, ktheu dhe ti. Ndryshe, për së gjati. Po, ti. E. Po, ashtu. Yes, ngrini njërën dorë, dorën tjetër ti. Ha, boje figurë joge. Kape, kape. Ktheu këtej Mimo. Bravo. Dy shqiponja, një lartë shqiponja. Ja, arriti qëllimit Renato. I did it! Bravo! Renato! A, qishte. Bëre, s'bëre. Akulli i trash, nga Shqipëria në liqenin e Hostivarit Prag. Ndryshe, jo, jo, ashtu është mbrapsht. O Mim, ktheu dhe ti çik. Ha. Prita bëj, o Mim. Bashkë me Renaton, kështu. Po, ashtu.